Sa sipërfaqe me patate? I kam 2 hektare 30 arje mjata. Cilat varietete, cilët kultivar? E kam Agria, Dizerin edhe një farë qetë që ka ardhë re komuna që me ka dhonë, tri fara i kam. E tash Agria është varietet i vjetër, i moçëm, është varietet pothuajse tradicional që disa vite. Dhe varietetet e vjetra gradualisht dalin nga përdorimi. Këto të rejat sa po e zavendësojnë Agrinë? Te na në fshatin tonë Agria është prodhuese më e madhe, edhe në që i ka dalë varieteti, po është Ende kërkohet. Ende. Ka fituar, po. Ka fituar në. Besimin, po. Kjo e qamë dhe kina që Agria, me krahasim me do kumpira që me Dizerin, ka mbet ndryshe, Agria shumë më e mirë. Ende. Rendimentet bin nëse përdor një më të ulta, nëse përdoret për farë si farë Agria. Natyrisht krahasuar me po, këto të reja. Me këto të reja normal që po. Po, cilësia. Cilësia është shumë e mirë. Është shumë e mirë. Edhe Agrisë edhe po edhe Dizerit. Pazavendësueshme për kuzhinë. Për kuzhinë është pazavendësueshme Agria. Sa sipërfaqe i ki pas me Agri? Me Agri e kam dikun ka një hektare 3-4 hektarë, cilat e kam Dizeri. Rendimenti sa ka qenë për një hektar? Po për një hektar të nëndë BD është dikun ka 30.000 kilo, po sivjet nuk e mërrin 30.000 kilo. Pse? Pse lagështirat e mëdhaja i ka tha ma herët se unë që ndashtë. Lagështia e madhe e tepër po ka reflektu, s'i mërrin 30.000 kilo. E si mund të arrihet tu rendimenti 30 ton për një hektar kur nuk ka mundësi të vaditjes tokës? Po zara klima është asisoj edhe po i ka përballu. Pa reshje, deri në 35.000 kile, unë një hektar e kam bo. A sivjet jo. 15.000 kile, a mërrin, a s'mërrin. Thatë moti me lagështi, me shi. Me shirat mëdhaja. Me shirat mëdhaja. A ka imponu edhe përdorimin e preparateve kimike? Besoj se po. Keni përdorur? Po, i kom përdorur tri hera për gjerani, i kom strepik, s'kan ndiku. Nuk kanë ndiku? Ja, s'kan ndiku. Se kanë dalë, se kanë dalu hec. Se kanë dalu hec. Edhe... A prashaket në ashta falca, sana, ku e dina, i këna morë që ato, apo kryesorja, po, kanë... Nuk ka rezultu. Nuk ka rezultu. Dikun ka 15 korrik, veç kanë fillu më tha. Më tha? Më tha. Unë na si fshatar përgjithësi na i bëçë që jena, lagështi e madhe a konë edhe qaja kanë ndiku. E ju sa sipërfaqe keni? Unë njëjtë si ky, ama unë katër herë i kom stërpik, edhe një herë ma shumë se ky, po ju. Kur janë tha, janë tha për me një herë kejtë. Çka bëni me shitje tash, është koha shitjes? Po vallaj, një Allah e di, në mujshmi, më nxjerr dy qysh, po ju, vallaj, hiq. Sivjet jemi në humbje, edhe traktorin desh me ditë e kum prish që aty, që sot më ka met në barë, belela, me që ta në mujsha me nrejtë, se belela ka met i prisht. E tash flasim edhe një herë për, a shini perspektivën e kultivarëve të ri që i ka pru, do të thotë ta kultivari ka pru IKC? Po, besoj se pak u rrit prodhimi këto në DBD. Me ndihmën e komunës që na i ka dhonë, ja 13.000 kile farë, ka 500 kile për bujq, i ka dhonë, u rrit rendimenti, u rrit. Se nuk kanë pas mjellë krejt në qytetar, por që ta hej, kanë fillu me mjellë. Na kanë një më bërë. Po, ka 500 kile, Se 500 kile farë janë konë sa dush. Ama thujti, koha e bonit vetëm edhe që aty. Sa Allah bëllë me pas flet aty, se valla, Po, jo, së një qëmino.